Elbasani të bëj të gjitha vendet ku flite i Shqip. Vjetra mira tifoz kishin ardhur për të bërë pjesë fitore së madhe. Turmës nuk i shihej fundi. Nuk ishte ngjarje politike. Ishte më e madhe dhe gjithë përfshirëse, po luante kombëtarja shqiptare e futbolit. Grupe tifozësh, njerëz të organizuar në mënyra të ndryshme, të rinjë të vjetër ishin me sy drejt Elbasan Arenës, qerdhës së re të kombëtares kuqeze, stadiumit ku Shqipëria do të përballej me Armenin në kuadër të eliminatorëve për Euro 2016. Stadiumit që tani me ofër se kur është duke shkuar drejt realizimit të ëndrës së parealizuar ndonjëherë, asaj të kualifikimit në mesin e më të fortave të Europës. Nuk mund ta dije nëse je në Prishtinë, në Tiranë apo në Elbasan. Aqë shumë tifoz, sa që edhe tre fishi Elbasan Arenas nuk do t'i zente. Turma ishte e madhe dhe fillon të nga bina ku sponsori kombëtares kishte bërë organizimin e deri tek stadiumi që mezi shihe nga atë. Tifoz të ardhur nga të gjitha anët, duke pritur për rezultat pozitiv. Kemi ardhur për cil ekipin e kombëtares, shpresojmë se do të fitojmë dhe jam shumë i bindur që do të fitoj. Emocioni pa pam, janë vetëm gjyrat janë ato që ta japin atë rajin e zemrës fort. E vetëm ai bashkim, vetëm kjo kombëtare na bën bashkim. Është emocioni i veçantë për shkak se është lojë vendimtare, domthon. Me këtë lojë Shqipëria mund me shku tutje ose mos me mujtish me kualifikuar me tutje. Por kishte edhe të atill që e qelluan rezultatin. Mendoj që një 2-1 do të dalë. Shqipëria shënoi fitore ndaj Armenisë, ëndra e dikurshme tash është afër realitetit. Kombëtarët shqiptare i duhen edhe pak pikë për të nisur drejt Francës vitin e ardhshëm. Ajo përkrahje që kuqezinjët e kishin gjithherë, si në fitore, barazim apo humbje, duket se tani është koha kur do të shpërblehet.